Qendra për Eficiencën Shqipëri BE ka prezantuar në sallën e Këshillit të Qarkut në Korçë projektin Nxitja e Eficiencës së Energjisë dhe Shfrytëzimi i Burimeve të Energjive të Rinovueshme. Projekti përfshin qarkun e Korçës për palën shqiptare dhe ulëtësirën jugperëndimore në Maqedoni. Projekti bashkëfinancohet nga Bashkimi Evropian në kuadër të programit ndërkufitari IPA Shqipëri-Maqedoni. Në këtë prezantim kanë marrë pjesë përfaqësues të shoqërisë civile. I pari ky takim publik interaktiv. Sipas drejtorit të Qendrës për Eficiencën e Energjisë së Shqipërisë BE Edmond Tido, ky projekt ka për qëllim përcaktimin e mundësive dhe potencialeve që ka qarku i Korçës për rritje dhe shfrytëzim në burimeve të energjisë rinovueshme. Projekti ka filluar në prill të këtij viti dhe përfundon në muajin dhjetor. Gjatë kësaj periudhe, dy partnerët Shqipëri Qarku i Korçës dhe Qendra për Eficiencën e Energjisë kanë kryer 8 studime, tha Ido, dhe kanë përcaktuar aktivitetet që do të zhvillohen me synim trajnimin për mbytjen e kapaciteteve lokale dhe ndërgjegjësimin e popullatës. Pjesa e studimeve është edhe realizimi anualit të popullatës përgatitur nga qendra, e cila tashmë u është vënë në dispozicion pjesëmarrëve të këtij takimi. Ndërkohë, takime interaktive në publik do të zhvillohen edhe në rrethet ERSEK e DEVOL. Projekti shkurtimisht quhet IREKO, por titullin e ka Nxitja e Eficiencës së Energjisë dhe Energjive të Rinovueshme në rajonin ndërkufitar ndërmjet qarkut Korçës që përfaqëson Shqipërinë dhe qarkut të ulëtësirës jugperëndimore strugë e tjerë që përfaqëson Maqedoninë. Nga partnerët shqiptarë është qarku i Korçës dhe Qendra për Eficiencën e Energjisë, nga partnerët Maqedonas është Qendra për Eficiencën e Energjisë e Maqedonisë dhe qarku i rrafshit juk përëndimor të Maqedonisë. Duhet thënë që në fillim që është një projekt i financuar 85% nga Komisioni Europian në përmjet zyrës delegacionit Europian në Tiranë dhe 15% vetë nga pjesë marsit në seminar.